Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Zoti ju dhëntë forcë, Xheneta ngushëllon Gjestin për humbjen e vëllait. Xheneta Fetahu ka reaguar në rrjetet sociale pas lajmit të hidhur për ndarjen nga jeta të vëllait të Gjestit. Përmes një postimi në Instagram, ajo ka shprehur ngushëllimet e saj të sinqerta për familjen e tij, duke u lutur që Zoti t'i japë forcë, durim në këtë periudhë të vështirë. Ngushëllime të sinqerta për Gjestin dhe familjen e tij. Zoti ju dhëntë forcë dhe durim në këtë kohë të rëndë, ndërsa shpirti i tij pushoftë në paqe dhe dritë të përjetshme. Kujtimi i tij i mirë do të mbetet përgjithmonë në zemrat tuaja. Ka shkruar Xheneta. Reagimi i saj është pritur me shumë emocion nga ndjekësit, duke treguar edhe një herë mbështetjen e saj për familjen e tij në këtë moment.